Para se të hapim fjalën e Perëndis, le të urim kokat, le të hapim Perëndis sonë një lutje. Ati dashur, Perëndi i shenjtë, i bekuar që është dhe i shëndruar që është o Zot. Të përket nderi dhe lavdia, sepse të takojnë o Zot. I një krijues madhështor, ashtu si dhe kënduam, është e mrekullueshme mënyra se si ke krijuar gjithësinë, si krijove jetën tokë dhe si krijove njeriu. Të falenderojmë që nuk na le vetëm Zot, të falenderoj që ti krijuesi i gjithësisë, ti i shenjti, u përkule mbi tokë për mëkatarin. Të falenderojmë që na shpëtove nëpërmjet kryqit, të falenderojmë që na shpëtove nëpërmjet veprës së birit të Jezu Krishtit atë. Të falenderojmë për gjakun e derut, të falenderojmë për fjalën tënde, të falenderojmë për frymën e shenjtë, për prezencën tënde në jetën tonë atë. Të falenderojmë për këtë kishë Zot, për çdo shpirt, për çdo vllazë, çdo motër, për çdo mik midis nesh, unë lutem të na bekosh, të na drejtosh në këtë ditë o Zot. Unë lutem që ti të na zbulosh të vërtetat e tua Zot, lutem që ti të flasësh zemrave tona Zot. Unë lutem që ti o Perëndi i shenjtë, të flasësh gjithë secilit. Lutem që zemrat tona të jenë hapura, të kuptojmë atë që ti na thua dhe të gatshëm Perëndi për të ndryshuar në çdo pikë që duhet të ndryshojmë atë dhe për pranërovën e të të përmi. Në emër të birtin e Zotë Krishë lutëm. Amin. Pjesa nga shkrimi që do lezojmë sot, është nga Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 8, i Ungjilli sipas Gjonit, nga vargu 1, deri tek vargu 11. Dhe Jezusi shkoi në malin e ullinjve. Por si u gdhi, erdhi përsëri në tempull dhe gjithë populli erdhi tek ai dhe u ul dhe i mësonte. Atëherë skribët dhe farisejt i prunë një grua që ishte kapur duke shkelur kurorën dhe mbasi e vu në mes, i thanë: Mësues, kjo grua është kapur në flagrancë duke shkelur kurorën. Por në ligj Mojsiu na ka urdhëruar të vriten me gur gratë tilla. Por ti shtua? Këtë e thanë për ta vënë në provë dhe për të pasur diçka për ta paditur. Por Jezusi u përkull dhe shkruante me gishtë në dhe. Dhe mbasi ata ngulnin këmbë ta pyesnin, ai u drejtua dhe u tha atyre: Kush nga ju është pa mëkat, le të hedhë parë gurin mbi të. Pastaj u përkull përsëri dhe shkruante në dhe. Atëherë ata e dëgjuan dhe të bindur nga ndërgjegja u larguan një nga një, duke filluar nga më të vjetrit e deri tek të fundit, dhe mbeti vetëm Jezusi dhe gruaja që ndronte në mes. Jezusi atëherë u ngrit dhe duke mos parë asnjë përveç gruas i tha: O grua, ku janë paditësit e tu? Askush nuk të dënoi? Dhe ajo tha: Askush Zot. Atëherë Jezusi i tha: As unë nuk do të dënoi. Shko dhe mos më kato më. Një pjesë shumë e njohur nga Ungjit. Një histori interesante që nuk e din vetëm ata që lexojnë Biblën, por e din shumë njerëz në botë. Do me të paktën shprehjen ai që është pa mëkat nga ju të hedh gurin i pari e përdorin gjerësisht njerëzit në botë dhe politikanë kur duan të justifikojnë veten. Ata që do të shihnin sot është ka të bëjë me farisejt, me zemrën e tyre, me qëndrimin e tyre dhe në përgjithësi me qëndrimin e njeriut ndaj ati që ka përballë, që e quan kundështar. Tani farisejt dhe skribët e dim që ishin teologë, do thoshim të asaj kohe, ishin njerëz që ishin veçuar në një farë mënyrë nga populli, ishin njerëz që e mbanin veten që ishin më të ditur se të tjerët, njihnin shumë mirë shkrimin, dhe kishin një qëndrim në lidhje me shkrimin, ishin mësues, por shohim që në këtë moment kishin një qëndrim ndoshta kontradiktor me atë që mësonin, me ligjin, sepse
ndryn në një moment kaq paqësor, në një moment kur Krishti ishte në tembull, mësonte popullin, një moment kaq i bukur. Populli i hetur për dritën e Perëndis, cilës i kishë munguar, sepse në shkrimat tregohet që nuk ishin farisen ata që edukonin siç duhet popullin me fjalën e Perëndis, thonë që ky është njëri që ka autoritet, dhe jo si farisen, na flet ndryshe. Kështu që populli dëgjonte me endje Krishtin, ndërhynë farisen në një moment dhe sjellin një grua që ishte kapur duke shkelur kurorën. Mojsiu na ka urdhruar të bëjmë këtë. Në fakt, nëse e shojmë si duhet, nuk ishte Mojsiu që kishte urdhruar, po ishte Perëndia që ka dhënë urdhrimet nëpërmjet Mojsiu. Mojsiu ishte thjesht transmetues i ligjit Perëndis, i fjalës. Dhe ashtu siç shumë folës e kam përmendur, është një shtrembërim që i është bërë ligjit, sepse kushdo që ka lexuar nga Dhjata e Vjetër, tek Levitiku, kapitulli 20 dhe vargu 10, thotë që dhe shkelësia kurorës, të dy do vriten me gurë. Këto thonë që u kap në flagrancë. Kur u kap në flagrancë, thotë që ishte dhe burri aty. Nuk u kap vetëm. Morën dhe solën vetëm gruan. Burrin e lanë të lirë. Dhe thonë që, si të bëjmë? Në fakt, shënjestra kryesore, duke se nuk ishte gruaja dhe as burri që u kap, nuk ishin këta shkesit kurorës, nuk u interesonte shumë duket, por ishte Krishti. Qëllimi tyre ishte të nxjerrin jashtë loje Krishtin. Ishte një kurë që ishte ngritur, jo se ishte e sajuar kjo shkelje kurorës, duket se vërtet ishte kapur, sepse duket e në fund, kur i drejtojt Krishti i gruas, por duket si kur ruan një rastin këta për të ngritur një kurt Krishtit për të avend me shpatla pas murit. Ishte një qëndrim i keq i zemrës të tyre, i këtyre njerëzve hipokrit, si që quan Krishti, këta njerëz që mbanin ligjin me përpikmëri, por kishin haruar që ligji vjen nga Perëndia dhe Perëndia nuk është e urrejnë të mëkatarin e donë të ndjenë të kinajsi në vrasjen e mëkatarit. Perëndia kishte dhënë këtë ligj për të shkullur mëkatin nga populli, atë mëkat i cili të shkatron të gjithë populli nëse e lejon të prapej. Pra ndaj dhe ishte vënë kjo ligj. Pra vinë dhe ishin të bindur që këtë herë kishin kapur matë Krishtin, e kishin vënë me si shtash për shpallë pas murit dhe ku dojë u shkonte. Nga të dy krat ishte duke sikur ishte blokuar rruga. Sepse në rast se ai do thoshte që lereni, mos e dënoni, për shkak të dhemësurisë që kishte për mëkatarët, atëherë do gjenin shkak që do thoshin që ti po na thyen ligjin e Mojsiut, do nxisnin popullin ta vriste me gurë Krishtin. Pra njërin kra të rrugës e kishte të kapur, të zënë në këtë rast. Në rast se do thoshte vriteni, prapë kishin dhe për të justifikim se si të ashtin në kur, sepse në radhë parë do binte në syte popullit, sepse ishte duke mësuar për dashurin, ishte aji i quajturi miku i mëkatarve. Atëre, ti që i miku i mëkatarve, në këtë rasë, si po bëndani? Harove, hirin, dashurin, mësimet që po jep dhe do vrasësh këtë grua, dhe gjithashtu do e vinin në pozitë të karshi qeveritarëve romakë. Izraeli ishte i pushtuar nga Roma, si që dim në të kohë, dhe ligjin e ushtronte Roma, perandoria romakë. Ata kishin drejtë të ushtronin ligjë. Kështu që në rrasë se a i do thoshe që vriteni, do e denonconin të qeveritarë romakë që ky po bën ligjin në vend tuaj. Pra duke se sikur kishin arritur qëllimin, donin ta ishin qafe Krishtin. Ta shduknin. Tani, përse gjithë kjo ligësi? Përse gjithë kjo urejtje ndaj Krishtit? Çfarë u kishte bërë?
Ishte ai që zbulonte publikisht hipokrizinë e tyre. Ishte Krishti që po u ashirte masken fariseve dhe skribeve që ju vini bara të renda poplit, po vetë asgishti nuk vini. Ishte ai që po u andryshonte botë kuptimin e ligjit. Dhe me thënë, ne kemi mësuar që ligji i do gjerat kaq strikte. Dhe ne këte u mësojmë poplit, ti çfarë po na mësojmë? Kjo e kishte bërë të uryer në sytë e këtyre njerëzve dhe po u prishte në një farë mënyre reputacioni tyre, po humnin popularitetin që kishin krijuar në njerëz, sepse kishin një farë pozite dhe cilën e shfrytëzonin. Donin të nderoheshin, donin thotë Krishti vendin e parë në gostit, vendin e parë në sinagogat, nderime në sheshe. Pra, kishin krijuar një kult për vetën e tyre, dhe këtë Krishti po e rrëzonte. Ndaj edhe këta njerëz kishin vendosur që jo thjesht ta kundështonin publikisht me fjalë, ishte dukur që me argumente nuk mund ta mundin dot, kështu që kishin marrë vendimin ta vrisin. Disa nga këto ishin tentativa për ta varë, derisa në fund i arritën qëllimin me anë të Judës. Tani që t'i largojmë pak, dua ta shoh pak në këtë mështim tjetër këtë pjesë, ndoshta të tjera prisin të gjoni, lidhje me hirin e mëkataren. Dua t'i largojmë pak farisejnve për ta zgjeruar pak punë e qëndrimit të zemrës së njeriut dhe se sa kollaj njeriut dënon, sa të gatshëm jemi të dënojmë atë që ndoshta mund t'jetë edhe i pafajshëm. Në shumë pjesë na thuhet që ata donin të vinin dorë mbi të, merrnin ngurë, por i drueshin popullit. Kishin frikë nga populli dhe s'donin të bënin trazje sepse populli e donte. Populli u shqej nga ai, populli shëroi, populli dëgjonte fjalën e Perëndisë. U ishin bërë shumë të mira populli nga Krishti dhe kjo e bënte popullin që ta donte. Kështu që i drueshin popullit. Dhe të vinë në momentin e fundit, kur Krishti u dorëzua dhe u kryzua. Mirë për Judën e dim që ishte njeri që lakmonte paran, njeri me zemër të korruptuar, dhe për shkak të atyre 30 monedave të argjendit, trathoi Krishtin. Po gjithë populli, ai popull që e dëgjonte gjithë kohë, që shërohej, që u ishi bërë gjithë ato mira në Krishtin, çfarë ndryshoi që bashkë me farisejnë filloi të thërriste kryzoje? Kryzoje, na jep barabën, nxirr atë që është kriminal, na i dorëzo për shkak të amnistisë, të rregullit që kishte e qeveritari dhe merre këtë kryzoje. Çfarë ndryshoi? Është një çështje në fakt shumë interesante se sa kollaj korruptohet dhe prirë drejt së keqe zemra e njerëzit, jo vetëm ajo e farisejve që kishin pushtet, që kishin interesat e tyre për të humbur, por edhe e popullit të thjesht, që s'kishin ndonjë interes as nga farisejt, por thjesht me një fjalë ktheshin, do të ndroi qëndrimin e zemrës së tyre. Dhe kam lexuar shumë rreth këtij çështje, domethënë se si turmat ndrojnë prirën për të marrë një pozicion të keq kundrejt atij që ka përballë. Dënues. Ja kam haruar emrin, para ndonjë viti kisha lexuar një eksperiment nga një psikolog amerikan, i cili kishte bërë përshtypje shumë qëndrimi i popullit gjerman në përgjithësi kundrejt hebrejve, kundrejt holokaustit, pra masakrës që u bë popullit hebrej gjatë viteve të luftës së dytë botërore. E dim shumë mirë që janë zhukur edhe 6 milion, jo pak. Dhe ky psikolog meditonte, thoshte që s'ka mundësi që 6 milion t'jenë vrarë nga një grup njerëzish, mirë kishim elitën naziste, me në krye Hitlerin, që jepte urdhra, që kishin krijuar idealet e tyre naziste dhe s'kishin mëshirë për njerëzit, pra ata kishin kundështarë për tyre, dhe jepnin urdhra. Puna është se gjithë ky krim i madh nuk u krye as nga një grup oficerësh,
dhe as nga një ushtri e voglu, krye nga një masë e madhe populli, sepse spionoheshin, dorëzoheshin në autoritete, kjo bëjnë në bashkëpunim me popullin. Nuk ishte thjesht qëndrimi i një pjese, që ishin ushtarak, dhe vendosi të bëjë një eksperiment ky shkencëtari, atyre edhe viteve 60, në mos gaboj, me sa e mbaj mend historinë, për të parë qëndrimin e njeriut, se si merë ultrat dhe si zbaton, dhe si ndëshkon dhe dënon njeriun që kujton se është në gabim. Merë dy grupe njerëzish, për të bërë një eksperiment, një grup ishin mësues dhe një grup ishin nxënës. Nxënësit ishin brenda lojës në eksperiment. Mësuesit nuk dinin gjë. Eksperimenti ishte i tillë që mësuesit do trajnonin për disa mësime nxënësit, do i mësonin lidhje me ca rregulla dhe në fund do pyetish. Ai që do gabonte, në çdo përgjigje do gabonte, kishin siguruar një aparat që lëshon të korrent, ja vini në trup, dhe duke filluar nga voltazhi i ullët deri në rritje, varet sa gabime bënin dhe çfarë gabime bënin. Sa herë gabonin, i thosh mësuesit që ndëshkoje. Nxënësi ishte brenda lojës, aparati nuk ishte i rregullt, nuk lëshon dhe vërtet korrent, por ata bënin sikur ullërinin për të vënë në provë palën tjetër, mësuesit, se deri ku do arrinin. E ishin 40 mësues dhe nga 40 vetëm 14 u troqën nga loja, duke thënë që çfarë është kjo marrëzi që po ndodh? Pse po i ndëshkojmë këta njerëz? Çka kanë bërë? 26 të tjerët vazhdojnë të rrisnin atë voltazhin derisa aty ku rrezikoi jeta këtyre njerëzve. Dhe kjo e shokoi këtë shkencëtari, pra këtë psikolog, duke kuptuar që ky është njeriu. Po mori një urë të thjesht, shkel mbi tjetrin, pa e diskutuar fare. Thjesht sepse mendon se e meriton, mendon se duhet të ndëshkohet. Dhe për ta çuar dhe nga krau tjetër, nga që janë sa histori që më tërheqin dhe lexoj dhe në lidhje me krimet e komunizmit, që kanë ndodhur në vendet ndryshme të Evropës, por dhe në Shqipëri, kam një faqe në Facebook që lexoj dëshmi nga krimet e komunizmit, se si janë ndëshkuar, masakruar njerëz të cilës konsideroheshin kundështar, kundështar politik, po që s'kishin bërë ndonjë krim. Dhe ajo që më ka bërë përshtypje është që mirë elita që ishte në pozitë jepte urdhra, dhe ata më poshtë zbatonin. Por kishte edhe heroje të thjeshtë që nuk kishin marrë urdhra që të ndëshkonin njerëzit. Kemi këtu Adin Mirandën që kanë shumë afër kënetin e Malikit, cila është dënuar, ku shumë të dënuar shkojnë atje dhe është e njohur në Shqipëri kjo, se si rojit shkelnin mbi trupat e të dënuarve politik, si kur ishin ngurë, të raskapitur nga pastrimi Baltës, të sëmurur dhe thjesht sepse nuk bënin si shduhet punën si pastyre, i shkelnin dhe shumë e rëvdisnin. Aty arri njeri ju, dhe më thënë, pa marë urdra, thjesht sepse meritonin që mendojnë se e meritojnë ndëshkimin, sepse ishin kundështar. Ata mund ishin thjesht fëmijët e të përsekutuarve, mund ishin thjesht njerëz që s'kishin bërë asnjë lloj krimi. Të tilla histori vëllezër dhe motra ka kaq shumë në njerëzim sa pa fund. Domethënë që në krimin e njerëzimit dhe akoma dhe sot ndodhin, kam lexuar shumë rreth kyre çështje, domethënë një histori tjetër që më ka bërë përshtypje është në një shtet të Afrikës, në Ruandë, se si një fis zhduku komplet një fis tjetër, sepse ata ishin një sekt tjetër. Si ishin fetarë si këta, dhe u ngritën të armatosur dhe zhdukën rreth 10.000 njerëz, duke përfshirë burra, gra dhe fëmijë, jo thjesht burra, i zhdukën komplet gra dhe fëmijë. Dua të theksoj se sa e korruptuar është zemrë njeriu, se sa krimet të renda mund të kryë njeriu, kur kujton se ka kundërshtar, ku kujton se ai që është përballë tij, që s'është si ai, s'ka fenë e tij, s'ka ideologjinë e tij, s'ka akoma dhe skuadrën e futbollit, domethënë. Shohim, besoj se keni dëgjuar akoma dhe pas një muaj s'ka se si u ndëshkua dhe vran një tifoz të
të AEK-ut, tifozët e një skuadre tjetër që kishin ardhur nga Kroacia. Pra një huliganizëm që ndëshkojnë njerëz thjesht sepse janë të tyre, sepse s'kanë skuadrën e tyre, por janë kundështar, nëse mund ta quajmë kundështar, thjesht krimi i tyre është që admirojnë një skuadër tjetër, janë tifozë të një skuadre tjetër. Çfarë mund ta ndalë këtë ligjësi kaq të madhe të njerëzimit, të njeriu, personalisht të çdo njeriu? Si mund të ndalet kjo gjë që kaq rrënjë të thella ka në zemrën e njeriu për të ndëshkuar, për të hedhur gurë, për të hedhur balt mbi tjetrin? Ligji njerëzor? Ato që përmenda pak më lartë, domethënë nazizmi, komunizmi, ligjin e dorë kishin. Duke marrë pushtetin dhe ligjin kryen këto krime. Pra ligji njerëzor nuk mund të korrigjoj zemrën e njeriu, nuk mund ta ndryshoj atë, nuk mund të jap hir. Kush mund ta bëj këtë? Përveç se Krishti. Ishte ai që mbas një heshtje, kur farisejt po e pyesnin, po e bombardonin, thot i pari nga ju, le të hedhë gurin, ai që është pa mëkat. Në zemrat e këtyre njerëzve duket se pati kontroll. Të bindur thot nga ndërgjegja e tyre, filluan largoheshin një nga një. Pra në gjithë këtë turbullir, doli diçka e mirë, do thoja. Do më thënë që ku kontrolluan ndërgjegja e tyre. Me gjithë se jo se ndryshoj pozicionin dhe i Krishtit, por të paktën kuptuan që ishin më katarë. Nuk ishin ata të pastrit që ishin të denjë që të ndëshkonin dike tjetër, ishin dhe ata në mëkat. Ishte ndërhyrja direkt e Krishtit që ndali palin në atë tërbim që kishte marrë në kishës. Ishte palja i një fetar i zelshëm, një fetar që kishte marrë, thotë, në ato biografinë ti kishte marrë mësime nga një mësues shumë i nderuar, nga Gamalieli. Por ja që zemra ti kishte kuptuar ndryshe fjalën e Perëndis, ligjin, duke dashur të eliminojë ata që quante kundështarë, krishterët. Dhe u desh ndërhyrja e Krishtit, i thotë Saul, çfarë po bën? Dhe ishte vetëm dorë Perëndis që ndryshoi këtë zemër që ishte kaq e ngurtësuar, kaq e egër ndaj ndjekësve të Krishtit, kryente një krim kaq të mëdha. Ja u solla gjithë këto histori, vëllezër dhe motra, për të përfunduar tek ne. Ne, si i shohim ata që s'janë në ato linja tona? Nuk janë të besimit tonë, ose s'kanë fare besim, ata që janë jashtë. Si i shohim, dhe më thënë, në prisi ata që kanë qëndrim tjetër nga i qëndrim i ynë? Ne, nga dogma e ortodokse, ne quemi heretik, ne quemi njerës që kemi deformuar të vërtet në Perëndis. Nuk jemi në rrugën e drejtë, dhe nëse gjëra do ishin ndryshe, nëse gjëra do vështirësoheshin në luftën midis feve, sekteve, ta dini që ne do ishim shumë të përndjekur. Dhe Krishti thotë që çdo kush që do ju vrisë, do kujton se bënte një shërbim ndaj Perëndis. Puna nuk është e tyre, puna është jona. Ne si i shohim ata? Ne keni hetuar në njërë vetën se si qa qëndrimi kemi dhe tjerve nëse mos mbajmë gurë dhe nësi ata farisejnë që kemi të gashëm të qëllojmë këdo që se shiyni. Ata kishin një ndjenjë superioriteti i farisejnë. Ishin fetarë shumë të zelshëm. Ishin njerës që mbanin ligjin si shtotë Krishti në pjesën kur sil farisejnë dhe ta grambesin, thotë që unë agjeroj dyherë një javë, bëj këtë, pra jam i përsosur. E keni kapur njërë vetën që ne kemi besimin më të mirë dhe ata se kanë. Ne jemi ata që jemi më afër Perëndis, kurse ata të tjerët janë larkë.
dhe nuk e meritojnë fare të na afrohen, nuk e meritojnë që ne të bëjmë shoqëri me ta? Nuk e di, për veten time e kam kapur veten në gabime të tilla. Madje në fillimet e mia të besimit kisha arritur të urrej prej frynt, indikuar nga gjitha këto, do me thënë, që nga ana patriotike, kur dëgjoja që prej frynt dikur kanë luftuar shkronja Shqipe, nuk kanë dashur gjuhën Shqipe, donin ta zhduknin, dhe më tej kur besova duke kuptuar që këta nuk e mbajnë si ç'duhet atë fjalën e Perëndis, por janë si farisejnë e dikurshëm, kisha krijuar një diçka të ngurtë në zemrën tonë karshi prej frynjve, por jo vetëm. Thjesht mora si shembull. Mbajmë gurë nda njerëzve, mbajmë qëndrim të nues, mos dënoni dhe nuk do dënoheni. Mos gjikoni dhe nuk do gjikoni, thotë Krishti. Uroj që gjithse cilit t'i flasë frymë e shenjtë dhe të shohë brenda vetes, vëllezër dhe motra, se si e mbajmë hirin që kemi marrë, se si e kemi kuptuar dashurinë e Perëndisë, si ata farisejnë, që thjesht mundoheshin të zbatonin ligjin si robot, duke nxjerr jashtë Perëndin, ai Perëndi që donë të nxjerrte mëkatin jashtë dhe jo njeriun, dhe ne duam mëkatarin dhe thjesht urejmë mëkatin, apo ndonjëherë urejmë dhe mëkatarin. Arrim deri aty sa themi që ky njeri kaq i keq s'meriton fare të marr hirin e Perëndisë dhe dëgjoj fjalën e Perëndisë. Kisha vëllezër dhe motra është e thirrur që të sjellë mëkatarin në pendim. Është e thirrur që në botë të përhapë ungjillin. Jo të dënojmë njerëz dhe botës me gjykimet tona, me paragjykimet tona dhe me qëndrim dënues të zemrës sonë. Dua ta mbyll me një varg nga Luka. Luka 9:56. Sepse biri njeriut nuk erdhi për të shkatruar shpirtat e njerëzve, por për t'i shpëtuar ata. Pra i vetmi në tempull ishte Krishti pa mëkat. Nëse dikush do hidhte gurë mbi atë grua dhe kisha drejt, ishte Krishti. Por ai zgjodhi ta falë atë grua, duke i thënë mos mëkato më. Le të marrim këtë shembull vëllezër dhe motra të butësisë, të hirit të Zotit, dhe t'i kërkojmë Perëndis të na izbusë zemrat nëse janë ashpërsuar, të kërkojmë pasqyrën e frymës së shenjtë të na ndriçojë brenda nesh, shohim çfarë ndodh, si po i shohim njerëzit, si po i shohim ata që ndoshta janë kundështarë tonë, ndoshta që na shajnë, ndoshta na përndjekin. Ure që ashtu si shojmë çdo ditë vetën në pasqyrë para se të dalim jashtë, të shojmë çdo ditë vetën në pasqyrë në frymën e shenjtë, shkrimit, se çfarë ka brenda nesh, çfarë duhet të ndryshojmë, si duhet të mbajmë qëndrim ndaj njerëzve mëkatarë. Amin.